Një inovator nga New Yorku zbulon teknologjinë olivine për të luftuar ndryshimet klimatike dhe acidifikimin e oqeaneve. E vendosur për gjatë brigjeve të shkëlqyera shqiptare, ku tagët e kristaltat puthin brigjet e thyrë në një valësim përjetshëm, një mrekulli teknologjike revolucionare, po del nga përqafimi i fshehtësisë gjatë tre viteve të fundit, kjo përpjekje për të shfrytëzuar potencialin e thellë të mineralit të olivinës së gjelbër, një katalizator për një metamorfozë të pashembull në betejën kundër degradimit mjedisor. Rezultatet janë asgjë më pak se spektakolare, një përparim inovator në kapjen e përhershme, ruajtjen e transformimin e CO2-sit dëmtues në karbonate magnezi e lënd ushqyese thelbësore të gatshme për të rinovuar biodiversitetin global. Kjo teknologji e guximshme përballet me disa nga sfidat më të frikshme të tokës, ndryshimin e klimës, acidifikimin e oqeanit dhe rivendosjen e vitalitetit detar në parapsirat e mëdha. I premton aftësinë për të shkallëzuar konvertimin e CO2-sit atmosferik në një zgjidhje të përhershme dhe transformuese, duke ofruar një antidot të pashëmbull për krizat ekologjike të oqeanit, që kryen një simfoni të funksioneve duke ruajtur ekuilibrin delikat planetit tonë. Gjeneron 50% të oksigjenit që thithin, sekuestron 25% të dioksidit të karbonit, ndërsa mushkërit e tokës dhe mbytjet e karbonit me madhështor oqeani luan një rol të pakrahasueshëm në zbutjen e ndryshimeve klimatike. Në kryqëzimin e inovacionit vizionar, në kujdestarin mjedisore që ndron Said Muja, një manjat shqiptaro-amerikan, ndikimit cilit jahon për këtë industri, si kryetar dhe CEO i ndërmarrjes së shquar si Global Mining, Green Minerals, Albanian Minerals, ndikimi i Mujës është i thellë dhe i shtrirë, e ka mbikëqyrë zbulimet e mbi 1 trilion ton mineralet paçmushme, duke përfshirë rezervat më të mëdha në botë të olivinës së magnezit, që arrin në 100 miliard ton. Portofoli i tij i madh përfshin gjithashtu mineral kromi cilësisë së lartë, nikel, kobalt, ar, argjend, bakar, platin, palladium, aluminium, zeror, hekuri, mangan dhe element të dheut të rradhë. Të gjithë fillimet e përulura, ngritja e Mujës në rësi globale ilustron ëndrrën e tij amerikane. Udhëtimi i tij nga korrja e luleve mjekësore në rinin e tij në administrimin e fermave më të ata akumulimit të luleve në botë mishëron një tregim të qëndrueshmërisë këmbëkulse. Në sektorin e energjisë, investimet në energjinë e erës të ndërtimtarit të energjisë diellore pasqyrojnë angazhim të thellë për zhvillim të qëndrueshëm, duke projektuar vlerë konsiderueshme dhe qindra miliarda thuhet. Ai nëmizoi natyrën inovatore të produktit, varianti yni olivinës me cilësi të lartë i kombinuar me potencialin e pashfrytëzuar të energjisë të valëve të oqeanit, zotëron aftësinë e jashtëzakonshme për të kthyer CO2-shin në karbonat magnezi. Ky proces jo vetëm që plotëson lëndët ushqyese oqeanike, po gjithashtu rrit ndjeshëm shëndetin e përgjithshëm të ekosistemeve detare.